בקיימברידג' מימוזה פיזית, ופרופסור ז'אן לואי בודבו, טיטולי תמוס יש בוקוריה למסתרת המכניקס קוונטיקה. פרופסור ז'אן מימוזה פיזית, יש פדגוגי מכניקס קוונטיקה ואסטרופיזיקס באוניברסיטטית הטירנס, פושת הקרקים משכנצורי השפרטימת גמא, ג'ארית מאנרגיקה אוניברס, si dhe egzoplanetët, planetët jashtë sistemit diellor, përmes studimit tyre përmes metodës së mikrolenteve gravitacionale. Nga viti 2020 është antare akademisë, antare asociuar Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, dhe autore dy romaneve shkencore që personalisht e kam shumë për zemër, Pika Trëndafil dhe Infinity Blue. Suksese profesoresh. Profesoresh Mimoza është bashkautor me Jean-Louis Bodevo, është profesor emeritus pranë Universitetit Politeknik të Parisit, Francë. Disa nga përvojat e më parshme, përfshin drejtori qendrës kombëtare franceze për kërkime shkencore, antari bordit drejtorëve dhe përgjegjës i departamentit të fizikës pra Universitetit Politeknik, autori 25 librave, fokusuar kryesisht në teorinë kuantike, fizikën dhe energjinë bërthamore. Ka kryer kërkime shkencore në disa nga qendrat kërkimore më të mira të botës. Nga titujt e shumët që mban, kam zgjedhur oficiri i Legionit të Nderit. Faleminderit për pjesëmarrjen, urime. Faleminderit Valbona për prezantimin edhe profesor Floranit për prezantimin e mëparshëm i cili krijoi një kuadër shumë më të favorshëm për vijimin tim. Gjithashtu dua të falenderoj profesor Jean-Louis Badvin, me cilin kemi vendosur sot të flasim diçka për bukurinë dhe misteret e mekanikës kuantike. Dua ta falenderoj edhe t'i them që jam shumë e nderuar si edhe si antare e këtij institucioni që në këtë konferencë të kemi praninë e një personaliteti të dimensioneve të tij. Pse kemi vënë bashkë bukurinë dhe misteret? Sepse janë dy anë të një shkencë, të kësaj shkence që ndërthuren me koherencë, një koherencë të spikatur dhe të pashëmbullt. Të fjalën koherencë e theksova sepse do ta dëgjoni disa herë gjatë këtyre 20 minutave, ajo është një nga cilësitë misterioze të mekanikës kuantike. Po ku qëndron bukuria e kësaj shkence? Në harmoninë kam ndarë, në harmoninë e rregullave të funksionimit, në hijeshinë e ekuacioneve, në përputhjen e përsosur mes parashikimeve teorike dhe rezultateve, në progresin e pamat që solli përgjatë një shekulli. Megjithatë, për mua mekanika kuantike, meqense i përkas disi edhe botës së shkrimtarëve, për mua ajo ngjan veçanërisht një pikture ku ngjyrat dhe nuancat shprehin më shumë se kushdo dhe gjithçka mungesën e kufive. Mungesën e kufive për inteligjencën njerëzore. Shqisat tona janë krijuar në një realitet makroskopik, në makrobotën ku jetojmë, që është e përmasave tona, pra që maten me metra dhe fraksionet të metrave, që ndryshojnë në sekonda e fraksionet sekondës, në orë, në ditë, në vite, aty është ngjizur dhe rritur edhe inteligjenca jonë. E me gjitha të ajo, inteligjenca arrin të kapërcej kufit e krijusit të vetë, makrobotës. Mekanika kuantike është ky kapërcim, njeriu bëhet i aftë të prek mikrobotën. Edhe profesor Petraq Petru ishte njëri nga njerëzit me inteligjencë të lartë dhe me dëshirën për të kapërcyer kufi përmes mendimit. Ishte profesor i algjebrës dhe unë dëshiroj që këtë punim t'ja kushtoj kujtimit të tij. Kjo histori e bukur, pra, mekanika kuantike nisi me fillimin e shekullit 20. Max Planck propozoi një konstante për mikrobotën e cila ka vlerën e një numri universal, quhet konstanta e Planckut, gjithashtu Albert Einsteini gjeti dy lidhje të reja midis energjisë E jam mc katror dhe E jam h nu, të cilat mund konsiderohen si simbolet e progresit shkencor të njeriu modern. Pas shumë peripecisht që profesor Florani i dha në mjaft detaje, mekanika kuantike arrin të themelohet si shkencë teorike, ngritur mbi disa postulate rreth viteve 1925 nga një grup fizikanësh të rinj, 8 prej tyre janë në këtë polifoto, jam munduar t'i rrjeshtoj sipas dy rrymave paralele të mendimit, të cilat ende prej gati 100 vitesh ndikojnë për pozicione të dallueshme në raportin midis realitetit fizik dhe teorisë kuantike, mekanika valore dhe mekanika matricore
e cila ka edhe njihet me emrin edhe shkolla e Kopenhagës. Themeluesit janë shumë të rinë në moshë, mes 23 vjeç, 23 sa studentët tanë, dhe 40-45 vjeç. Për post matematikani David Hilbert, njërit prej matematikanëve më të mëdhenj të shekullit 20, i cili i nevojitej kësaj ngrehine të re dhe krejt unike. Dhe këto janë themelet e ngrehinës, që kujdo njeriu jo profesionist mund t'i duken si hieroglife, por mos u shqetësoni, ka fjalë për ta dhënë mekanikën kuantike dhe për publikun e gjerë. Unë në respekt të auditorit që është jo shqiptarës besoj në online, i kam ruajtur fletët në anglisht dhe besoj jam shumë e bindur që auditori shqiptarës nuk ka asnjë problem me këto termat në anglisht. I kam nënvizuar tre nga fjalët kyçe, të cilat duhen për të vazhduar këtë diskutimin që po bëjmë sot, është gjendja e sistemit, state, gjendja e sistemit kuantik, matja, measurement, matja me të, dhe gjendja pas matjes reduktohet, reduction ose collapse, si që ta profesor Florani. Pra tre terma, gjendja e sistemit, sistemi kuantik ndodhet në një gjendje, matja me të, e krye matje në mbi të, dhe pas matjes gjendja reduktohet. Gjendja e sistemit mund të jetë një grims, një atom, një molekul. Rezultatet e matjes nuk janë të parashikueshme përpos përmes probabilitetit, gjasës që ato të shfaqen. Dhe ekuacioni i Schrödingerit, ekuacion themelor, i cili përcakton se si zhvillohet me kohën kjo gjendje. Ai jep rezultate për herë të konfirmuar nga eksperimenti. Është linear, do thotë se pranon veprimin e mbledhjes dhe të zbritjes. Kështu pra gjendjet e sistemit mund të mblidhen ose zbriten. Dhe nga ky rrjedh parimi i superpozimit të gjendjeve, termi 4 që më duhet sot, nëse dy gjendje psi 1 dhe psi 2, kështu shënohen mekanikën kuantike, janë gjendje, mund të jenë gjendje kuantike të sistemit, edhe shuma e tyre ose diferenca e tyre mund të jetë gjendje. Ky është superpozimi i gjendjeve. Dhe një shembull, lidhja, shembull më i zakonshëm, lidhja e protoneve, dy protoneve përmes një elektroni që formon një molekul të ionizuar e cila ekziston në natyrë dhe pozicionet e protoneve janë ato dy minimumet e kurbave në fund dhe elektroni është ajo figura nuk e dia ka dalë mirë. Po, ajo figura e qeshur që dëshiron ose të vendosen në të majtën ose në dëshirojmë ne që ta vendosim ose majtas pranë protonit parë ose djathtas pranë protonit dytë. Por pozicione të tilla nuk japin molekul. Me këto pozicione molekula nuk do të ekzistonte. Vetëm nëse elektroni ndodhet njëkohësisht edhe në të majtë edhe në të djathtë, pra në të njëjtën në dy pozicione në të njëjtën kohë, ai mund ta mbajë të lidhur molekulën. Pra, elektroni nuk ka një vendodhje të vetme. Nuk është i lokalizuar diku në mekanikën kuantike, është i delokalizuar dhe llogaritjet kuantike e konfirmojnë. A është ky një paradoks? Nisur nga konceptet tona makroskopike për hapësirën dhe vendodhjen, po, por ne po flasim për mikrobotën dhe duhet t'i nënshtrohemi një logjike tjetër që shkon kundër intuitës sonë. Kështu na duhet pranojmë se gjendjet mund të mlidhen, pra në gjuhën e mekanikës kuantike, gjendja e elektronit të lidhur është shumë e dy gjendjeve, elektroni majtas dhe elektroni djathtas. Te zakonisht mekanikën kuantike këto gjendje shkruhen me një vi vertikale majtas dhe një klap të thyer djathtas. Ky superpozim gjendjesh quhet koherencë kuantike. E përmenda pra fjalën koherencë që e premtova në fillim. Dhe aplikimet e saj janë pafund. Ajo është për shembull përgjithëse për të gjitha lidhjet kovalente, proteinat, sheqernat, yndyrnat deri tek ADN-ja, e cila ndodhet në bazën e jetës sonë, është përgjithëse për ekzistencën tonë. Pra ky paradoks dhe lokalizimi rrin në bazën e jetës sonë, ne ekzistojmë përmes tij, por intuita jonë e ka të vështirë ta pranoj. Dhe është ky paradoks që nuk i ka lënë asnjëherë të qetë fizikanët. Që në lindjen e saj, mekanika kuantike dhe bashkësia fizikanëve që kanë zhvilluar, ka qenë një mjedis i gjallë i desh të kundërta, alternativash, eksperimentesh të menduara për të ndjerë në pa situata paradoksale, një pjesë e cilave i kanë mbijetuar një shekullit të gjatë dhe janë ender në qëndër të vëmëndjes. Kundërshti që shprehin dhe ide që kumtojnë, përpiqen të nxjerrin në dritë ato çështje të teorisë që përplasen me intuitën tonë makroskopike dhe që ne i përjetojmë si mistere. Gjithsesi, ato nuk e kanë penguar
përkundrazi e kanë shtyrë mekanikën kuantike të zhvilloj të gjitha instrumentet e saj në dobit njerëzimit. Për shembull, koherenca kuantike që sapo e thash, pra ky paradoks për intuitën tonë, është parimi i ndërtimit të kompjuterit kuantik. Një projekt që po tenton llogaritje eksponencialisht më të shpejta se kompjuteri klasik, apo zgjidhjet që kompjuteri klasik nuk mund t'i realizojë. Qubit, qubit, që është biti kuantik, është superpozim dy gjendjesh kuantike. Ka dhe një version tjetër të superpozimit të gjendjeve të cilën nuk mundem ta anashkaloj sot. Ai ndodh atëherë kur dy gjendja superpozuar është e përbashkët për dy grimca identike. Pra, jo një grimc në dy gjendje të ndryshme, po dy grimca ndajnë të njëjtën gjendje. Në këtë rast quhet ndërthurje kuantike ose entangled state në anglisht. Misteri i saj është fantastik, qëndron në faktin e sprovuar prej dekadash se sapo kryej matje me njërin grimc, kjo matje ndikon në çast në grimcën tjetër edhe kur ndodhen mijëra kilometra larg. Eksperimentet e fundit janë dërguar dy fotone në gjendjen entangled, gjendjen e ndërthurur, dhe janë kapur në dy laboratore në Kinë në mijëra kilometra distancë nga njëri tjetri, dhe sapo është matur njëri, menjëherë kjo ka ndikuar tek rezultati i tjetrit. As ky mister nuk i ka penguar njerëzit ta përdorin në teknologji të tilla si telezhvendosja, kriptografia kuantike. Dhe ky progres teknologjik i bazuar mbi këto veti ka marrë emrin revolucioni i dytë kuantik. Pra jemi në epokën e revolucionit të dytë kuantik. Por a jemi të sigurt se po kuptojmë atë çfarë kemi zbuluar dhe çfarë nuk dimë akoma? Në vitin 1926 Einstein i shkruante Bornit një fjali emblem, e keni në slide, e keni edhe në gjermanisht si shkruar, e përkthyer edhe në anglisht, edhe unë kam jam menduar të jap përkthimin në shqip. Fjala e që njihet çdo herë jam i bindur se ai i madhi Zoti nuk luan me zare. Ishte pikrisht Einsteini ndër të parët që imagjinoi një eksperiment të menduar mbi bazën e dy grimcave në gjendjen e ndërthurur në këtë entangled state që e thash. Në vitin 1935 ai shkroi një artikull që njihet si E.P.R. Einstein Podolsky Rosen me emrat e autorëve të tij dhe paradoksi që ai është përpjekur të shprehë aty quhet paradoksi E.P.R. Më pas në padvit Schrödinger u solidarizua me Einsteinin përmes paradoksit të macës, i cili ka në bazë koherencën kuantike, gjendjet e superpozuara të të njëjtit sistem. Të dyja këto paradokse kanë patur impaktin dhe famën më të madhe gjatë këtij shekulli. Paradoksi E.P.R., dy grimca identike që nisen në drejtime të kundërta, ndikoi një rrymë fizikan në shtëshquar që u përpoqën të ndërtonin teori alternative të mekanikës kuantike standarde. I gjithë debati, fillimisht më shumë filozofik se shkencor, mori formë shkencore përmes një mosbarazimi i cili quhet mosbarazimi Bell në vitin 1961. Ai konvergjoi në eksperimente të spikatura për forcën e mendimit dhe nivelin teknologjik. Të gjitha eksperimentet që prej vitit 1970 mbështesin vetëm mekanikën kuantike dhe jo alternativat e saj teorike. Për paradoksin e macës sigurisht që do flasë më në olësi, me qënë se sot është dita e fizikanit të madhë Schrödinger. E përshkroj profesor Florani, po e përsëris shumë shpejt edhe njëherë. Mace në fusë në kuti, ku është ngritur një dispozitiv vrasës, një atom klori që zbërthejt si pas një kohë tipike 60 minuta. Në çastin e shpërbërjes, elektroni, pra që del nga ky zbërthim, vë në lëvizje mekanikë një mekanizëm që thye një shishe cianuri. Pas një ore, unë shoh nga frëngjia. A ka ngordur macja? Mund të duket pyetje thjesht, por jo, sepse jeta e macës varet nga një sistem kuantik, që është atomi klorit, i cili pas një ore ka të njëjtin probabilitet të jetë i zbërthyer ose jo. Në përputhje me parimet e mekanikës kuantike, gjendja e tij shkruhet atomi, pra 60 minuta më vonë është shuma e gjendjes atomi pas zbërthyer dhe atomi i zbërthyer. Por në sa i të kutisë së mbyllur, i gjithë sistemi kthehet në kuantik, edhe macja bashkë me të. Pse? Nëse unë pa parë them, përcaktoj se macja ka ngordhur ose macja është gjallë, pra njërë nga gjendje, do thotë se pa e matur kanë pranuar që atomi është zbërthyer ose nuk është zbërthyer.
Por teoria kuantike nuk e pranon këtë qëndrim. Vetëm matja, vetëm në qoftë e mas, vetëm matja e kalon sistemin nga gjendja superpozuar në gjendjen e reduktuar. Pra, pa e kryer këtë matje, pa parë nga frëngjia, gjendja e macës është një superpozim dy gjendjesh. Një më sipër. Anita. Macja 60 minuta më vonë është superpozimi dy gjendjeve. Macja gjallë plus macja ngordhur. Kështu pra, unë duhet të shoh nga frëngjia nëse macja ka ngordhur, lind pyetja, kush e vrau macën? Logjika thotë se e vrau atomi që u zbërthye. Por, a i është një sistem kuantik, gjendja ti përcaktohet vetëm nëse matet. Dhe matjen e bëjun, që shoh nga frëngjia. Pra, a e vrava macën thjesht me një shikim? Duke e parë macën e vrasim atë, më parë a ishte në, më mirë, ishte në gjendjen edhe gjallë, edhe ngordhur. Ky është pra paradoksi i famshëm i macës së vrarë me një shikim nga frëngjia. Në këtë paradoks përmbledhen dy mistere të mekanikës kuantike, edhe superpozimi i gjendjeve, edhe matja. A matja që e redukton sistemin, e thamë. Çështja e parë qëndron, a kemi të drejtë të shkruajmë gjendjen e macës në mënyrën e mësipër me kuantike? Është provuar se sistemet të tilla, trupat makroskopik si ne, apo matja, që kanë shumë përbërës mikroskopik, atome dhe grinca, që bashkëveprojnë me njëri tjetrin dhe me mjedisin rrethues, e shkatrojnë shumë shpejt atë koherencën kuantike që thamë, pra superpozimin e gjendjeve. Aty është dhënë një kohë shumë e shkurtër që macja mund të ndodhet në gjendjen kuantike, kohë e pa realizueshme. Ajo çfarë metet është gjendja e zakonshme klasike, ose gjallë ose ngordhur. Po të duam të krijojmë në laborator një objekt kuantik që të mbijetoj më gjatë, sa ajo kohë shumë e shkurtër që ishte aty, na duhet të fusim në një kuti të zbrazët, shumë të zbrazët dhe në temperatura të ulta për ta mbrojtur koherencën e grimcave përbërëse nga shkatrimi. Një eksperiment i tillë i suksesshëm është realizuar nga Serge Haroche, për cilin ai është nderuar edhe me çmimin Nobel në vitin 2012. Ai në një kuti ka futur një atom i cili i kthen nga bashkëveprimi me një grup fotonesh, me disa fotone, i kthen këto fotone në gjendje superpozuar, pra një gjendje superpozuar kuantike. Kjo bashkësi fotonesh e eksperimentit Haroche është quajtur minimacja e Schrödingerit. Dhe aty keni prapë një kuadrat me fotonet, i kemi vënë sepse aty jepet gjendja superpozuar e dy fotoneve me polarizimet ndryshme. Këto dy fotone përbëjnë një gjendje të ndërthurur, pra entangled states që e thash, e cila po përdoret prej dekadash për verifikimin eksperimental të rrjedhimeve të teorive të ndryshme, alternative të mekanikës kuantike, njërin me të cilin do ta mbyll fjalën sot. Njësër eksperimentesh ndërtohen me ndërmjetësinë e këtyre dy fotoneve të polarizuara, sipas drejtimeve të ndryshme të kapur nga detektor që ndodhen larg njëri tjetrit. Okej. Jemi pra ende tek problemi matjes, të cilën e kryem ne përmes instrumentave të thjeshta apo të sofistikuara që i ndërtojmë vetë. Është matja, pra një proces subjektiv që ne e kryem dhe vendosim vetë, është i lidhur me lirinë tonë për të zgjedhur, a është ky elementi që e përcakton realitetin për te nesh? Kjo pyetje duket më tepër si problem i filozofisë sesa i shkencës, por në të vërtetë ajo shpreh ndekun që rrimes nesh dhe realitetit mikrobotës që po kërkojmë të njohim. Është një problem i cili sa më shumë sqarohet, aq më tepër sofistikohet, e tha profesor Gjinushi sot, dekad pas dekade që prej gati 100 vitesh. Këtij debati i përket edhe paradoksi i Niko të Wigner, të cilin kam dëshëruar ta prek në këtë prezantim për arsye të një eksperimenti të hollë të zhvilluar vetëm para pak muajsh. Wigner, fizikani Wigner i njohur, Nobelist në fizik, në vitin 1962 shtroi rrugën për një paradoks të ri, duke aluduar matjen fizike si një element të ndërgjegjes që përcakton realitetin objektiv, pra këtë konfliktin midis rolit të matjes dhe realitetit objektiv. Miku i Wignerit është një shkencëtar, si Wigneri, ai mbyllet në laborator dhe kryen një eksperiment, një gjendje superpozuar që mund të jetë edhe gjendja matja brenda kutisë vet diellzore. Pasi e sheh miku i Wignerit, nëse macja është gjallë apo ngordhur, më vonë ai e shef dhe realizon se çfarë ka ndodhur. Më vonë Wigneri e pyet mikun e tij, i thot si ishte rezultati.
Në momentin që Wigner e merr vesh rezultatin, atëherë gjendja e sistemit brenda kutisë, ku ndodhet edhe miku i Wigner, reduktohet në njërin nga gjendjet. Pra, miku që e di se macja është gjallë plus macën e gjallë, ose miku që e di se macja ka ngordhur plus macën e ngordhur. Ky është një akt që ndodh në ndërgjegjen e Wignerit. Pra, është ky akt që ndodh në ndërgjegjen e Wignerit që redukton gjendjen e sistemit brenda laboratorit. Është Wigner ai që vendos edhe për gjendjen e ndërgjegjes së mikut të vet. Pra, ka këtu ka shumë pikpyetje, disa, për shembull, kjo është kthim në kohë prapa i Wignerit, ka përcim në kohë përpara i mikut të Wignerit, shkelje lirisë së mendimit, secili prej nesh mund formuloj pyetje pafund, të cilat shoqërojnë këtë paradoks dhe shumë paradokse të tjera. Fizikanët janë përkushtuar këtij paradoksi dhe këtij eksperimenti të menduar, kanë arritur të ngrejnë përmes tij teorema dhe rezultate të mundshme eksperimentale, të cilat do të vinin në pikpyetje themelet e mekanikës kuantike ose t'i konfirmonin ato. Janë të njohura për shembull botërisht eksperimentet e realizuara nga Alain Aspect në vitet 1980. Rezultatet e tyre këtyre eksperimenteve e thyen mosbarazimin Bell që unë e përmenda pak më parë dhe rezultatet e shumë eksperimenteve të tjera dhe që treguan vërtetësinë e mekanikës kuantike. I fundit pra ai që është zhvilluar para disa muajsh, para 2 muajsh ka dalë një më sipër, Anita 2 më sipër. Ja. Po aty më poshtë, një më poshtë. Faleminderit. Ka pasur pikrisht në bazë këtë eksperimentin e menduar të Wignerit, pra një laborator me dy vëzhgus, njëri brenda laboratorit, njëri jashtë laboratorit. Vëzhgusi jashtë laboratorit që do të ishte në pozicionin e Wignerit, është njëri nga vëzhgusit, është super vëzhgusi dhe është quajtur Alice. Kemi dy bloqe eksperimentesh, modelet pra sipër, një bloku sipër dhe bloku poshtë. Në qendër është një burim fotonesh të polarizuara. Dy fotone të polarizuara nisen njëri në laboratorin e parë, njëri në laboratorin e dytë. Ky është eksperimenti i realizuar dhe i publikuar vitin e kaluar. Në këto dy laboratore janë paralel me njëri tjetrin dhe janë identik me njëri tjetrin. Emrat janë shumë të njohur A, B, C, D, prandaj quhen Alice me Charlin janë në laboratorin sipër dhe Bobi me Debin në laboratorin poshtë. Në eksperimentin konkret këta nuk janë njerëz, siç presupozonte Wigneri, por janë instrumentet e eksperimentit të cilët detektojnë fotonet e polarizuara. Fotonet në këtë gjendje e ndërthurur, entangled state, prodhohen në burimi dhe ndahen në dy drejtime të ndryshme, dhe eksperimenti është ndërtuar të provojë një mosbarazim midis disa mallësisht të matura në eksperiment, të cilën autorët e kanë gjetur në formën e një teoreme. Është dhënë edhe titulli i publikimit aty është i vjetorit të vitit kaluar. Është dhënë një mosbarazim dhe nëse mosbarazimi thyhet përmes eksperimentit, mekanika kuantike është e saktë. Dhe po, eksperimenti ka nxjerrë që mosbarazimi i gjetur teorikisht është thyer nga eksperimenti, pra mekanika kuantike është e saktë edhe përmes këtij eksperimenti të vitit 2020, i cili pason dekada të tëra eksperimentesh të ngjashme. Mekanika kuantike pra funksionon shkëlqyer, por shumë prej nesh mbase të gjithë ende ndoshta nuk e kemi kuptuar dhe duke për ta mbyllur e për thënë faleminderit, meqense ne kemi përdorur macen prej dekadash pa i marr leje asaj, i kemi detyrimin për të thënë që është në formë dhe gëzon shëndet të plot. Faleminderit. Faleminderit profesor Shmoza për të vazhduar në batutat e shkencëtarëve. Einstein i njihet, Zoti nuk luan me zara. Stephen Hawking ka një batutë në lidhje me këtë. Zoti jo vetëm luan me zara, por ndonjëherë jetë në një vend ku nuk i gjejmë dot. Në radhë është profesor Endrit Kullaj, jeta në prerjen e fizikës dhe biologjisë nga Universiteti Bujqësor, është përgjegjës i sektorit botimeve dhe eventeve shkencore, si dhe përgjegjës i departamentit të hortikulturës dhe arkitekturës peisazhit në Universitetin Bujqësor të Tiranës. Disa nga përvojat kërkimore shkencore përfshin biologjinë molekulare